Po, jemi live dhe ja ku jemi, jemi rikthyer në studio. Me të vërtet që na është zbukuruar studio, me energji shumë të mirë, me një imazh kaq shumë paqësor dhe shumë pozitiv dhe një buzëqeshje totalisht rrëzëllitse nga Belina Pupa që na ka nderuar sot në ardhmën e saj. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për ftesën. Je kaq e mirë që është e pamundur të rish dhe pa të bërë një kompliment. Je shumë e mirë. Është arsye që e kemi pritur, ë, e kemi pritur patjetër që të vinte. Do të thënë, kjo është një personazh që bëm kompromisin që po e pres një dy muaj, s'kam. Unë erdha gjoja kështu si për punë, po kam të kthy pushime tash edhe me zor po kthehem punë. Po kanë dalë njerëzit duke më kërkuar ke ardhur. Jam duke më japim lajmërim. Lajmërim në Shqipëri. Nga avioni ndet. Direkt. Mirë se erdhe dhe duket sikur Shqipëria ty të jep një energji tjetër, ndoshta një rifreskim apo një nur gjallë, shumë vetvetja. Si themi nga që kemi ikë në migrim, një jemi si transplante nga i herëtin, po kur këthesh të vend tani, jemi të tamam organik. Po, se po shkojt e vëndi jim tani, jemi këshume. Po, të shi u bom gjys ajec, ja shtetit, gjys ajec, jo gjys, ama pak se qëre, ku faktik e Shqipëri, po se di që ka vend e joni gjo, që është do tjetë uje, ose toka, nuk e di që është. Të red origina. Nërko kje në theve që ndan jetën mes Australisë dhe Shqipërisë, vjen gjithmonë për pushime në Shqipëri, apo ke dhe punën këto ne shohim vetëm fotot nga plazhi, nga Shkodra, dhe nuk e ndim përse vjen aktualisht. Këto vitet e fundit me thon drejtën janë bë pak punë edhe gjithmonë patjetër vim tek vendi jon, që është vim për edhe për pak pushim, për pak çef, për pak punë, gjitha nga pak. Edhe pak kështu binjak që jemi i bëjmë pak nga gjitha. Pak nga gjitha. Se ka burrin këtë herë? Po sepse burri nuk më gjove marë këtë herë, tha shko vetëm, tha se unë me Shqipërinë tha këtë vitë e kam bë pushim. E kam mbyllë. Edhe nuk e di, më kemi me të i thanë hama, prej dhe biletën akuma, se edhe mund të ndërshoj men janë moment funet, kështu që jena të i thanë, bën që ke qifti. Qiko, Belin, a është tani për disa vitesh të paktën, më komode për ty prezentimi si Belina Pupa dhe jo si Belina grua e Evis Pupës? Me të thonë drejten, prezentimi më ka ardhë komplet, nuk është se kemi planifiku më prezentu, nëllë që asho edhe, ja, nuk e di, unë pëlqen me qenë Belina Pupa, pas të ashtë si avisit, po si të keni qef, jo, të më të për... Jo, ne të prezentuam si Belina Pupa, sepse ti ke një super profil, për posë fakte që je psikoterapiste, dhe tashmë ke filluar që këtë gjithë të pasqyrosh edhe në rjetët sociale, dhe unë të komplimentova dhe para se të finim në studio, se duke që ne jemi gjithë kosë në telefon, dhe aksesi që ne kemi në telefon, dhe për të përtizur dhe video që ti bën, si një psikoterapiste që ke mundësi që ta shpresh pozitivitetin edhe në rjetët sociale. Ke zgjetur një formë pak ndryshe, pra, do më thënë. Them vërtetën, kam rrjetet sociale që i dim gjithë, që hargjojmë gjithë shumicën e kohës më gjatë, jemi gjithë kohës në telefon. Edhe mundohem më të regu shumë e kujdesshme kur postoj, që mesajin që du të përqoj është në që ose mundem për me bo me janërshu dikuj ditën për pozitiv, mundem, ose në që ose ajo që do postoj të ketë shumë lidhje me një mesaj pozitiv. Arsia është se neve mund zgjedhim rjetet sociale me zgjedhë qëfar do dhe faqës e interesi që ne kemi, edhe mund të stopojmë, sepse njerëzit janë i fje shumë me rjetet, që jo për janë gjohë e mirë, gjohë e keqë, qdo gjohë dhe në balancin e vetë. Edhe nuk jashtë ju bëj juve energji më të mirë, ose nuk e di, dhe me thonë, gjitho gjo që del shopping, ose fustani i ri ma i funit, ose shumica njerëzve, nuk e kanë mundësin me përbalu jetën, ose ju shumica, po thuj se gjithë, se social media është një fasade male. Në vërtetë. Në zomrena asaj fasade, mundohem me përqu një mesaj, sa ma natyrë, që me nejtë sa marë organik. Mua më ke përtit. Shme që lethemi është shumica është e që the ti, është një pasade madhe, është lethemi një dëshirë për t'i tërhequr të gjithë drejt diçka që shitet më shpejt. So, atëherë në që se ti e real, si një jetën tonët për diqme dhe edhe në social media, kur përqon personalitetin të në karakterin, të në vlerat e tuja që të bëjnë ty si individ edhe rrinë realet e vetja jote. Problemi jo në është se i na të dasht me influencu, dhe me thonë, jo i gjithve në rjetet sociale që janë bloggers, njërës të famshën, shumica me qashofë, me rjetin social, them Shqipë,
Shqipni me vipat që kena këto shumica, ja, është shumë fasade male. Kur ishte prej mërën, është një jetë komplet tjetër. Dhe në qovë se ti e një person që do me najte e vërteta, mund është me lo një mesaj shumë bukur edhe me qenë organik. Por në qovë se ti mundohesh me shqit lukse, nuk e di dhe me dhonë që nuk ka nej gjotë keqe, por shumica propulsis tonë 10% nuk mundën si mjetë nështë ta me i suportu as pushimet njëgë. Po, po. So, atëherë, cili është mesazhi atë që e të qu? E vërtetë. No, unë për mu, natyra është tashni e male, natyra është aty ku ne e kina vendin, për mu, gjonat sa më thjeshta më shiojnë shumë, buke djath, is okay. Shumë okay. Ndërko, Belina, do doja shumë që të njojmë edhe më shumë, edhe ne, po edhe publiku. Elinor në Shkodër? Linë Shkodër. Në Shkodër, Shkodrane, Shkodër më të marë. Aty e kam fillu pushimet këtë vetë në Shkodër, ishim të ka festa Top Scropit, të shishkum edhe pak më shirok, velipon, e myllem pak me verion. A Shkodër gjithmonë dalesa jote e parë sa herë vjen në Shqipëri? Këtë vit që kam ardhë pa visin, kam shku në vend lidhje, se thash, bëllë, ju kam një kju në për Shqipëri të mesmet. Se kur vjen me visin, shpërqëndrohet situata? Ja, po, ne mi binja kemi qef mi kop gjitha cepa. Gjoj mirë, këtë vit mërdi edhe motra, i nam lalë gjithë shumë bëjmë, kër vim Shqipëri, bëjmë ato takimet tonë. Ndërko po thëja që ke lindur në Shkodër dhe pastaj ke emigruar bashkë me familje në moshfarët vogël, 12 vjeç, drejt qytetëve të bashkuara. Po. Si ka qenë përshtatja për ty, një fëmijë vogël, nuk je gjuhën? E nisa ta ma ma shprehen që kur ti je një person që e lën vendin tënë, deshe, nuk është ma organike lëvizja jote, so e qunë vetën si ajtë transplant i zemrës që ta vena tubin plastik dhe ti të funksionon, mundosh mund neutralizu, po qëtë moni si ajtë personi pak i huj. So do që ti asimilohesh të këvenit të kultura, të jeta sociale venit, so do të mungojnë gjanat e tuja, gjanat që ti ajeri, ata zot që ke po, ose ke në gjutë të cicëru në gjesë, pra edhe kjo është e gjoja parë që të ambientit, të zhurmat të ambientit nërshën komplet stimuli në brënda vetës, that's the word, në brëndësi. But më pëlqen shumë fakti që ne jena njerëz që mundena me u rritë për ditë, që do të thotë qovë se ti kërkon një rritje të tonën, që do që tjetë ajo gjoja që i vend qëllim vetës, në është aja shtetit, është mase pak ma e letë me arritë. Këtë e theme këqardhje të male, që theme është pak ma e letë, sëpse në është gjanat janë pak ma të mlaja, pak ke opcione ma shumë. Por që nuk e di vendi jonë, është vendi jonë, unë staherë që të thehem. Për një 12 vjeqare është një transicion i madhë. I madhë është, por e gjitha është kur ti nuk e harron atë kulturën tonë, vlerat që ke marrë nga familia jote, prej kulturës që ata vinë. Po mund t'i kishe shoqet për shumë që të vinë të keshë i le në Shkodër. Kja është të keqa që unë shof, kur jam në Australi për shumë, edhe në Australi për gjithësi, kam shumë shoqet cilat kanë linë atje, janë rritë atje, janë ta mamë australiane, edhe kur i shof që më lidhemi, ato më lidhen me shoqet e veta për shumë, që kanë shku në kopsht me ato në bas ose në gjinaz, ose kanë kujtime dhe unë i shofë shumë i dasha mirësit malë, e më dhe kësaj qef që këta i kanë shoqet atë në rvite, nërsa emigrimi këtë kati, ke shumë connections, ke shumë lidhjet nërishme, mirë po jo me ato njerëzit që i njerë. Po në familjen tuaj, në base, Belina, në këtë emigrim që ju bëtë, kush mund tjetë personi që e përjetoj mësë shumë ti në familje? Se në vërtetën base babi im, sepse imaginatik është një burë 50 vjeqë prej Shqipërije, me një valigje roba të fidoshetën prej fillimit, me dy vajzat vogla, gjithë pesha familjes është mi ty, se tjedhu gari që o bëbo jam i vetëmi person që do fitoj lekt me përbalu shpenzimet e familjes teme, mami ishte për heraj personi që në rritën kokë, se frika malë, vendi huj. Dy vajzat, dy vajzat. E maj me në shkoshim, ishim gjimnaz, do shim shku me pa film, dhe unë me ju. Dhe me thonë ishte personi që kishin frikën që si është vani huj dërsa ambientu. Edhe se si do përshtatë. Por që edhe besoj që kjo histori është një pjesë e malë, shumë familjeve shqiptare që kanë emigru për fatë mirë. Kemi pas, dhe me thonë, fatë që gjanat kanë shku mirë, kena rrit me marru shkollat, mu asimilu me sistemin, pra familia ime ka kërku shumë nga unë edhe motra ime që ne nëse jemi ashtetit të bajmë jetë esën si që kena banë Shqipëri, që komojmë i dzejmë venet e punë. Kjo jetë është
shumë e lehtë momentin kur ti vendos me pas unitet, dashuri, kur ti ke dashuri, support, dhe me thonë, dy avoket një tokë për i fmi me nëjse janë prindrit, edhe kur i ke ato të fort, edhe të rina shumë i kokë, edhe ke dashuri, është fat i madh, dhe me thonë, edhe është mundësi e madhe që ti me u rrit, me bo qatë dushti, po, me fluturu me krahë, themi në jetër. Që them supportin e kam pas shumë të madh, vështirësi ka pas pa fund. Po, sigurisht. Lot edhe buzëqeshje pa fund. Flet në formimin tënd profesional, në arritjet që ke pasur, apo që fëmi? E them që të pjesa universitetit e më pashtim, menojmë se gjonat, asiherë zdin sa duhet, gjdo vit rrite, gjdo vit mëson më shumë, për mu këto dy vitet e funit, jërë si do mos që kur kemi lëviz më shumë edhe në Australi edhe nga Australia në Shqipëri, që u hapë shumë më shumë puna, ka ka një përgjësi shumë e madhe edhe, po knaqem shumë me faktin që shumicën e personave me cilët punoj, kam shqiptarë, shqiptarë si puna ime që kanë emigru jashtë, që janë rritësion me traumat edhe me të mirat edhe me të këqijat e emigrimit, edhe më pëlqen shumë që jam bërë një pjesë e supportit tyne për kohën që jam, edhe me thonë, tonë, kam shumë klient, ose se s'kam që se si quj do të pacient, po, persona me cilë të punoj, edhe që i qajm halet, edhe i rafim halet, në basë historive, të emigrimit, dhe me thonë, jam një ajo dritarja që mundet mu shprej, jo, po pëlqeu mënyra se si e the, sepse e përgjithsove dhe e the ne çajm hallit. Nuk e përcaktove që vinte këtu dhe të çajn hallit dhe ti i thjesht i dëgjon. Ka më të lehtë një bashkëbisedë pra që pavarësisht gjithë asaj kohe që mund të ketë kaluar jashtë edhe mund të jetë natyralizuar me jetën atje, prapë së prapi të jetë edhe të drejtohet tek një kompetencë shqiptare. Kjo është e bukur se një nga pyetjet kryesore ka qenë një herë nga një pedagog, nga pedagogët e mi që tha, çfarë bën një terapist të mirë, dhe pse janë, nuk janë gjithë shumë të mirë, disa ndriqojnë lartë, edhe disa ngelin, nuk ngjohen, shuhen. Nuk është vetëm që është e fati. Nuk është që është e fati, ka të bëjnë shumë fakti se sa rinti me e përthith, edhe me pasqyru pjesën që ke ki përpara, që sa e të e kuptu, sa e të e prandu, sa e duke e majtë hapsiren që mundi sigurt, në konsulencë me ty. Edhe besoj kryesore është fakti që neve kultura në lill, unë di me kuptu në gjithë kur thot për shemo, o, mërziti qik vjera sot se kishte mik në punë edhe nuk mamate do të gocen për shemo, dhe fillon atë historia. Se unë e kuptoj dhe me ta mentalitetin tonë si e kemi, si toshin, ajo me vjerën që sinjali i gjarpë në që ishte ja vjera, the snake sign, dhe me thonë gjarpë, nuk është ashtu dhe me thonë, sepse ne në Shqipëri i kena këto, jo po vjera, jo po, për kunatën dhe vjerën zakonisht, po, unë nga eksperienca e të stajme, kam një vjera, cila është, në qovë se mund të krasaj, krasaj me nën Teresën, është një person shumë pozitiv, edhe më ka dhuru shumë dashuri, edhe një nër, këto, dhe me thonë, 15 vite dhe funit është një gratë që më kam sumu me kuptu që dhe me thonë dashnia nga perspektiva një femë në sport shumë, përveç në anësteme, se së më takon me full shumë për mamin, së më takon me full ka kënë ta më më njënër personat. Dhe e them këtë sepse është një gru që cila ka kalu një transicion gjinokologë në vite, ka kalu nga transicioni që të shkrejtë s'kishin as skaner me i bo gratë shtatë zonë. Këtë si kur të emocionuar kjo fakti, shumë, e kam shumë gjanë, edhe për shtërnisim doktoresh Zyra Pupën, këto sot më gjestë. Dhe që i thonin disa njërës që kanë një mendim ndryshe, do thonin se ke në shpi, pra ndaj e do. Jo, nuk është të vërtit, faktikisht Zyrane kemi në Australi edhe ajo jeton me vlajnë partnerit visit, por saher që e gëni, them, për mu më stik heq, mu në shme najtë, që aja është gjellë i asaj, ku nati ka 2000 vegjë, e kënaqët, duke i majtë. A pari të kuptoj shë, ke mësuar nga jo dhe ke ndërtuar një mardhenjë shumë të mirë bashkë. Cilë është mesajë mi fort që ajo të ka dhe në kaqë vite, që ti e nje, për shumë bëllë? Që, unë në është ta kam, si qdo njëse, në Mari, ajo që kam dashru gjithë mund të zërashdo, një gjë, unë jam ma e male.
mund të takon, që që do dhe gabimi që të bësh ti, me të lanë hapsiren që ti me e kuptu. Okay. Edhe nështë unë mund të kemë meritu sa herë me mbërtit, ose me ma thoni fjallë të rëndë, gjitha këto vite dhe me thonë, aja dashnia, supporti ma, ok, dhe me thonë, kam su mu që, ok, priti një notë. Kësot dhe me thonë që unë kam mesën ti me 14 vjeqe, ka raste që, më shkon tre fazore, dhe ta, bui, edhe kujtoj zyron, unë jam ma e male, duhet të mësoj, të japim hapsiren se si me e bon nërishe. Ti tregosh. Që që momentin që ne ndaj menen me kuptu, jo me gjyku, a ti fillon gjithë nërshë. Në këtë anë është edhe fati madhë që të kesh në falëri. është edhe fati madhë që të kesh një marrëdhënie të tillë, po dhe të kesh një person të tillë që ta komunikon, pra. Po sepse ne dhe jemi njerëz që mësojmë nga shemulli i jetesë përditshme. Në qofë se neve environment, si të thush, mjedisi jonë, onë nëzjeronën tonë më të mirë, onë nëzjeronën tonë më negative. Që të thotë, që se ti ke një vend që të supporton një familje e cila të kupton, s'ke arsye pëse me gënyu, s'ke arsye pëse mua caru, këtë mirë kuptimi, dashuria, harmonia, nuk arsë janë gjithmonë, por edhe në momentin që ata janë, mundojnë a gjithë mu stopu, ok? Sa i ka një gjarë visi, kësa i urtësisë dhe të rrësisë të saj? Nami ka dalë këshu që Elvisi, a e kam qëtësun shumë Elvisin, ashtë ba shumë pozitiv, se më ka mundë në shpi, për faktikisht ashtë komplet e kusër ta, ta thujnë publikisht, ta felenderojmë, është personi që mund ka supportu, më qëtësën shumë. Të shqis, a ka vajzë që nuk ashtë nevrike? As ka djallë që nuk ashtë të fije nevrike, por Elvisi ashtë të hajë. As ka dhe djallë që të tërhiqet i pari? Bravore! E, të ludo! Që që ne kemi atë fjesën, ajo cila, ajo rëjtë gjithë të qiftit shqiptarë, për kur do që tjetë, jo vetëm shqiptarë, po në tonë botën, po ato shqiptarë me që flasim shqipë, ashtë që momentin, që je ma i qetë se partnerjat, fillon nëllë, se këtë kuptime këna me pas debatë, në lidhin më shumë, në rrisin, momentin që ti mundesh më tërhek, momentin që e shëfë se partnerjat ashtë nështë ta majrën nëmë emocionalisht se ti. Leni hapsiren ta marri vesh, leni hapsiren, në qëfë se neve e shofim partnerin si person që jena, jo ti ke drejt, jo në kam drejt, jo, zduhet më harru që ne jena një skuadër. Dhe me thonë, nuk jena kunër shtartë një tjetër. Po, da bëm psikoterapita një këllova. E që, dhe të kafën gjithë telefonat, dhe shpirë dushë. A di që aduam, ti pari në parë, ti pari parë që ti ke pëlqyër visit. Ti pari parë. Morin, do shta. Jo? Në base në fizik, le të themi fizikisht, dhe më pas karakterialisht. Kur se haroj këtë pjesë, kërë jam njoftë me visin telefon, që fliqin fillim telefon. Kërë njoftë juve? Në rritë sociale me shëtë? Besoja ose jo, kemi të nberin Belipoj, për herë të parë jemi patje, pa dashje, kërit pa dashje. Si pa dashje? Nuk ishte... Do hynë në detë të dy. Jo, a i kishte një koncert atë periull, flasim këto e para 15 videove, më qëtë mrafa në kujtesë, oh my god. Në për këto vdesim i qikë. Po, vdesë, do hynë në taj e dhe shumë. Anyway, ishim plajë, u takum, a i flisë të më flisë që a thosha, osa t'ja li mirë. Ti e njifje, pra, njifje si artist. Shumë qef, shumë. E kështë parë, në televizor. Po, dhe ku bënda të rolë në shumë. Më dumë të shumë. Nuk e kisha prit, ishte atë serios, dhe më thonë, edhe atë, a jam të rohoqe shumë. Që ishte një djallë kërë tjetër për jasaj që shëfë në skenë, easy going, i thjeshtë. Edhe momentin kur, të thë ti pari që më ka pëlqy visi, i kam thonë visi, pëse ke qefë që të njifemi bashkë? Sëpse më pëlqen të si vajzë, kam qefë me të njofë, nuk pëthem të s'kam qefë me të thonë të si e bukur. Nuk kam qefë me të thonë si e bukur ose sexy. Nuk kam qefë me të thonë. Nuk kam qefë me të shumë, dhe me thonë, për arsye se ku jam këtu në Tiranë, kam tha vise shumë, ishte në atë kokë shumë, kam tha shumë vajzat bukra, tha këtu rrëtha dhe mundë me full me këtë do, tha por e që më pëlqen të këty, tha shkam qef me të njofë ty, tha kushje në të vërtet. Edhe i bom një regull që a dit njën i tjetër, oke, më trego kushje, tregoj kush jam që më stargjojmë këtë me njën i tjetër. Po, regullat që më të
nuk e di. Ose në portretin e ti. Duhet me pyt visin për këtë, të më thonë. Nuk e di, ashtë kjo totalisht, apo të shpatullat se ti. Dërkohë, në atë periudhë ti ishe me pushime në Velipo. Isha kalamon, them sa atë herë. Sa vjetës këshën? Se jeta ishte, disha gjithdo gjopë. Sa vjetës këshën? 24. Po, në ashtë në vogër. Disa dhe ashtë ishte në minorene. Shorë që në vëllë, ujnë, duhet të them, kështu që jam 32, po faktikisht jam gati 20. Se nuk e di është një kështu trend këtu në Tiranë që kur është koke 20, nuk qeke ma person shumë, se janë brezat e ri të shqe. Po, atëri jeni ju rinjë të dytë. Me thonë se jemi 32, ja unë jam shumë krenare për moshën time. Sa po ka mush 39, po ta pysë një mamin tim, thot jo je 20. Se nona të në narisin, blakosin. Dërko, po thëja, duke qënë se ti jetoje jashtë në atë periud, visi në Shqipëri, me karirën këtu, të ka penguar kjo për të vazhduar njoja? Ja, Elvisi bani të aman një gjash shumë bukur, edhe e nalën në aeroport mas që kishtë artë tre herë mërë në 4 mujve në Amerikë, edhe i thonë, që pse i të shku në Amerikë, që përsa i dyshim. Falë tha, po, edhe me të thonë të vërtetën, tha, kam edhe një bilet prej me thonë shpi, mas kësaj edhe, ok, have a lovely day, se kam dashurën atje. Po, jemi njofë shumë shpejt, për 3 mujë jemi feju, edhe kemi qatë ditë, kemi fillu me jetu bashkë. O, sa bukur. Edhe, se ditë, binjak. Fit binyak. U bën 4 veta bashk. 4 binyak. Ashtu themi, kur jemi në dakord. Cili me cilin binyak po flet, domethënë. Varet si është hana jemi edhe ne, po jo faleminderit. Faleminderit. Po kur e keni Merkurin retrograd për shkak. Shkreti ai më mund, domethënë, po ja, kjo është e bukur se i ruajm shumë hapsinë njëri tjetrit. Edhe si binyak që jemi të dy kemi nevojë për momentin e kreativitetit, për momentin më ulme punë me vetë vetën, edhe në qofës, kjo është aja gjëja që të shërëj shumë është që japim hapsirë njën i tjetërit mu rritë, edhe këthejna gjithmonë, ok, bona këtë gjonë sot. E ta një që ka anë tjetër, dua vesin më të keqë të visit. Oh, no. Që ti i thua gjithmonë, o vis, po gjithë të vide. Pa bojmë lajmë, ideja është që unë jam një person që e kam gjumin shumë të letë. Dhe me thonë, që se një miz fluturën dhe unë jam, ku është miza, në gjumëta, të zënë mërë, mund tjetë ora 4 e natë, skorën si 3 e natë. Konfirmoje pra. Edhe Elvisi shkret me mu prap me i thonë, që e bom gropë të i thonë i shkret, no i nuk e i shkret. Ka që kur ka një që i shkret i visi. Natën e pak flenë, edhe sidomos para operacionit, hunë kishte një gërhinte shumë, e themi ashtë dhe. Edhe unë, ta natën, kjo është visi ma i keqë që visi ka që unë e njëj, edhe i them vis atë dhoma tjetër. Të dhoma tjetër. Kjo është e pavedishme, se a i shkreti nuk ka që bë. Po dhe dje, të me thonë. Po nga nga e karakterit, pra, duhet kështë diçka që të bezdis, në nërën sa i silë. Me të panë drejten e duat shumë burin të mësa. Nuk mundë me gjithë shumë pika dopta. Me të thonë të vërtetën, këtë gjaj kam shumë qipë. Ne jemi, hargjëm shumë kohë bashkë, që do të thonë palestër, shkojmë bashkë. Jemi ato qiftet që gjanët e vogla, arritjet tona, sa do të muajat vogla, ditën kena shumë qef me hargju bashkë. Kafën e mëgjesit e kena ritualin më të shaj, ditës. I cili visi ka i, ta themi gjash shumë të mirë, unë nuk jam personi mëgjesit. Se tash dhe dhe një shkreti shkreti një gjithë. Dhe sot mi andesh dy kafe që të zgjosha fix që të fisha kështë boshë. Po, Elvisi është personi energjia i me e ditë. Ashtë dhe i pari që qohet edhe kafen të është 15 vite të punit. E gjengati. Elvisi ma bënë qëto mëgjes. Pas taj unë bëjmë ai tigri që bënë qëto gjatë tjetër, gatimin e drejkës, e kështu i pati një moment të shkëlqyer në Shqipëri, pa diskutim kur ai ishte, pjesë e portokallisë, do të thonë visi një pa fund, edhe pati një largim, pas taj u duke si një largim i beft me një herë shumë. Për punën e Elvisit, da e merë një atë një intervjistë, edhe do i atoni ati këtë përgjigjet, edhe do i të apja i përgjigjet, sepse. Unë nuk do të thoja asë si, se nëse do i kisha pyti për visin, po, por e kam pyti për ty, dhe njëra se si indikove ti ati për ta ndërprejt dhe për t'i dhënë do shta një stimul që s'ka gjë, ndërprejve këtë gjë, por mund të vazhdoj jetë në Australi, mund të vazhdoj në bashkë, e la karierën në Shqipëri për dashurinë në Shqipëri. Jo, jo, nuk ishte fare, mëndoj se ishte i moment i kje cili kishte dëshirë për ta bolë vizjen, edhe ishte erdi shumë natyrshëm. Natyrshëm,
për faktin se të dyjena, dhe më thonë, karriera jonë, pavarësisht se Elvisi për momente nuk është të bëtë pjesën që e cilën është diplomu, po themi, aktor ose, por puna jonë është, ne gjejmë knaqësi të paqet, të qetësia, kur ti mundesh, si ta i tha, me punu edhe me mos më stresu shumë, kemi artë të kja mosha, them që unë mosha gati 20, bisi është drejt 20 pak plus, nuk të regoj mosha. Jo, mos. Po, kam fjallën që vira i momenti edhe ti e ven një peshore dhe thu, që është gjoja ma e nevoj, që unë kam më nevoj në këtë moment jetës, a du që të si, a kam nevoj për të... E ven peshore. E ven peshore, cilat janë ato gjëna që ti donë me jetën tonë. Edhe për diri sa neve kena gjithë atë rutinën, atë qëtësin tonë shpirtit në Australi, a ku e kemi një jetes qëtë, përbalojmë atë jetesën që ne bëjmë, pa dasht me hy me thonë, unë punoj kaqë për këtë, jo, është ajo që unë kam gjithë pache. Të këpëtarja, juaj, ato video të janë fantastik. Bile tje mora një video atë cila kishim vjellë një salat të reja dhe jam shumë me zërë presë të këthejmë që ta bëj profi. E kujt ishte ideja për ndërtuar një kopësht në bachën të uaj për të bioperime? Të dy e kemi shumë qef natyren edhe Elvisi ashtë qërë shumë punëtore dhe në këtë aspekt i pëlqen shumë të merët me apemtari, me kopështi, me kopësht, ashtë të thuet? Edhe ja, visi në që nga ban raising bed që uen këta. Po ja, nga pëlqen shumë të arrisim atë gjonë vetë edhe të tjapi. Edhe për mu, kopështaria është një gjohë që nga puna e stresuse që ne baj, stresuse, dhe më dhe është nga rkese malet në gjash halet që të ditë njerëzve, më duket si kërë atë të dalim, edhe i pusim durët në dhe edhe gjithë energjia negative shkarkohet. Shkarkohet, bëni të këzim. Edhe kjo është e gjohë, e them që gjithë njeri duhet me i fut nga i herë durët në dhe edhe me fut trupin punë, sepse në që se neve nuk e vejmë trupin, e lollim pak, truni jonë nuk qëtësohet. Truni vazhdanë bërngjirë që shpeshta, lollet trupit qëtësohet truni. Qëfar keni mbjela të se poshë? Po pra, qës kemi mjel? Manshurka, kemi mjel brokoli, salata, qep, pras, hudra. Fara ti keni marrë në Shqipëri? Në qësë ashtë i gjatë që ti nuk mundesh me sjellë në Australian fara. Të me thonë, nështë ta nuk shkon në burg në qësë sjellë alkohol edhe duhan, për në qësë gjenë me fara, këthejnë direkt shtë mëra, përshë se nuk e marrë i matë mundim veç. Për patë malë kemi gjitho gjatë, dikur mërshim, nështë ta edhe fara të qepë, vekshën e përmonë, nështë ti kalu, ja, të shkime. I blendi qdo gjambje. A kanë atë shqie në Shqipërisë kur i mblidhni fruta të kompet? Të shqie nuk du me më fidhu me më shoqën mjes, po nështë ta pak edhe ma mirë. E të në këtë me këtë qardhje, se do mos të vitet e funet, sepse të ulltosh në për Shqipëri, edhe mos të blesh i qik shalqi, sepse ke frikë se i ven atë numërin, edhe a i del i jo i shqeqë. Unë kër shkoj djelen të këpazari i fermerve, se a thohet ashtu se kampanjët e tër ego i fshatarve dhe e kisha nga tru fjallën. Ushtë ka gjë, se drejtë ke, ashtu në fakt që rëpullon. Po sepse unë për vete nuk e shof, unë e shof fshatin si një fat shumë të malë, të linësht në fshat, edhe të kesh mundësi me hangër sot, dhe me thonë që ose dikur njerëzit i shiqtin kuajt, edhe bleshin makinat, të shi njerëzit poshesin makinat, me bletok në fshat, kështu që ti a ke arrit jetës në qofë se vazhdon me etu në fshat për mendimin tim. Shumë e drejt. Por, ja, nuk e di, ushimin atje nuk në mungon fare, kemi edhe klima është si të thush si në Shqipëri, jena shumë Mediterranean, edhe vitet gjdo gjo, në bache kam sheg, kam qershia, kam kumla, kam limon, kam portokal. Duke ty të shion shumë procesi gjithë kësaj. Ja, shumë, se jam rritë me familje që kena pas bache gjithmonë, edhe knarësia ma e madhe, ishte në berë. Edhe matë dhe të vërdat. Aty kemi princin edhe lunën, a quni jo në ka emrin princ, dhe shi si jemi ba me dy matëse Blue Russians. Ja, edhe këshu që për momentin kemi vështirësi se kanë fidhu me kalu të komëshia dhe në bjen komëshia matësen, erdi prap kë. Po, ja, ka i nëmësohet dhe jo si duke të takinit për bashkët. Po, që që i nëmëtërojmë dhe lagjen me macet tona. Yes, it's very lovely. Dhe me dhe në shioj shumë natyren. Dhe për fatë mirë jetoj me i vend ko për natyra shumë e bukur. Dhe tjetosh tre jetë në Australi nuk e shëfdo gjithë vendet që ato kanë.
po, si që tjetosh edhe në Shqipërinë, është ta nuk i shef gjitha venet e Europës që neve po. Kena shumë hapsira me po, po në qovë se më thu, ku e ki bo pushimin më të mirë njëtën tonë, është me i qandër kampingu, po. Edhe me ato shortësat edhe që i njishme në atyre. Po, edhe i e shumë e qetë. Ajo që është akoma me bukur dhe edhe si profesioniste, si psikoterapiste duhet të dish akoma më mirë, fakti të qënit në një mëndje me partnerin për të qënë realizuar dhe për të bërë një jetë të qetë, sepse mund të ketë, njërë nga partnerin mund të ketë synimet e veta dhe mund të regojë ndoshta pak egoist dhe thot që jo, do bëjë këtë gjënë. Por fakti i të bërë juve të dyve të gjitha gjërat bashkë, qofte edhe këtë kopshtarinë, qofte edhe udhëtimet, qofte edhe ndoshta nismat e tjera që ju keni në jetën tuaj, e bën kjo më të suksesshme të qenit një çift me kaq vite bashkë. Absolutisht, po nuk e di kush e ka bo këtë shprehje dikur që thoshin duhet të jesh sa më ndryshe prej partnerit që të kesh gjithmonë atë kemistrin, që të jesh kopë. Jo, unë mendoj sa më të njëjtë jeni në zgjidhjet e tuaja të jetës dhe gjona që pëlqeni si, në partneritet, aq më shumë vazhdon edhe aq më shumë lidhje ke. Por ajo që neve harrojmë është se kur ti martohesh, ndoshta s'ka rëndësi çfarë moshe, 20-at, 30-at, jeta vazhdon. Pra ne hormonet tona ndryshojnë 5 herë. Dhe sa herë neve na ndryshojnë, çdo 10 vjeçar ndryshojnë hormonet e trupit, pra imbalancat chemicals. Ne sa herë që ndryshojmë, kena kryojmë një personalitet të ri. Në qoftë se marrim jetën tonë deri më sot, pak të nuk që jam drejt 20-ave, ideja është 20 vjeç ke komplet përqime tjera, 30 komplet tjera, pra fillon edhe ti rritesh, vendosë dhe prioritete, absolutisht po. Sa e fështirë do tjetë për një person me vazhdu me përqyt njëjtën partner që kanë kra gjatë rritjes se që ti banë, pra ne është shumë rëndësishme që rritja jote tjetë paralelize me partnerin që kënë kra, dhe kjo është problemi që ne kena sot me divorcet ose me njerëzit e ri cilët nuk dojnë më mu martu, thjesht shkojnë tek gjëja shpejta, tek fizike, tek atraksioni fizik dhe nuk kanë më nerva mull a me diskutu më anën shpirtërore, sepse çdo gjë tashmë është bëhet shpejt, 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 shpejt. So, ajo pjesa, dhe kjo ishte një gjë që faktikisht Covid-i na bani me ullë me kam tokë, me dhënë, hej, që ashtë të novë, slow down, avash. Because gjirët shumë të shpejt, jeta shumë e shpejt, edhe në harroj me këthy mrapa kokën, me thonë, hej, ashtë për këtë personi që kam lidhë jetën me të, ashtë duke vazhdu me u rritë me mu, edhe këtu fillon shkëputja. Dhe ka i herë ne nuk është të zbesoj të divorci, divorci është i gjosh shumë e mirë si që shmartesa në qovë se nuk i happy. So në momentin që ti si e lumëtur me vetën tate, nuk më ka person jetë që ty mundet me të gëzu, me të lumëturu, që ose ti lumëturin të anë se në gjenë mrena vetës të anë. Ti mund kesh partnerin ose partnerin më të mirë në botë, por nuk ta sjell ajo ose ajo lumëturin. Ti duhet të jesh i arrit me vetën të anë, që të kesha me sjell në partneritet, në relatë, dhe në momentin qitë kena nevoj. U futu prap seansë. Kemi gjithë nevoj. Jo, po them, kemi gjithë nevoj me stop, me thonë, okej, që kam nevojon për me keni lumëtor. Po, me vetën tina. Qëpar ka nevoja ta për që në të lumëtor? E i bërë një loj rifreskimi, ta një kanë ka për gjithë telefonat, kush ka pasur kriza në qim? Njërësit në basë. Me fajnë! Du shumë zemër. Po, me që jemi të lumëtoria, njërësit mund të kenë lumëtori për shumëll edhe të të shohin ty dhe visin këtu në Shqipëri. Edhe unë do kisha shumë qenë, ka ati isha këtë verë me visin, edhe i bajmë tirje të hapur visi e prejve biletën akoma? Se nuk visi e visi, ajde. Se ka qenë një periud që të pystin në dogan ku po shkonë, tani hajde pra. Ja, visi e ka nda mendjen, se kemi frikë se në thajtë salata në moqën, dhe s'ka kush në logë. Jo, visi ashtë ngarku me punë për momentin, edhe je kemi një projekt ndorë, cili nuk kam qef me full publikisht për te, edhe nuk e kena lanë punë. Super, pa që shumë sukseset të kjo projekti. Te Big Brother, të morim mali për visna, po thej që, një mishë. Nuk e disha që mund të mërë të mali. Edhe, se me nuk është i gjo shumë të lejtë, është, oke, shumë televizor, të zgjoj me visin, dhe flej me visin. E di ku është pak. Po, ajo që mungove shumë, edhe nuk e pritë që atë mungote, ishte që aja rutina e telefonatës që, hey, good morning, më mëgjes, ose natën e mirë, si e kujtë, me fakti që s'kisha komunikim drejt për drejt, ishte shumë e pështirë. Po që jam shumë krenare, më pëlqen shumë fakti që
mesazhi që Elvisi donte me dhënë aty ishte tregoj që të vërtetën që kush është ai person edhe uroj që të kenë marrë njerëzit mesazhin që e duar. Unë besoj që një emision si që është Big Brother i normalisht është bon një format i cili donë atë zhurmen, donë ato nga të rejsa. Skandale, ja, por unë mendoj se nuk është ajo pjesë e cila populli jonë për momentin ka shumë nevoj. Mm-hmm. Mendoj se kena nevoj shumë u kthy të gjonat shumë ma pozitive, të gjonat reale, të gjonat që neve na bajnë mundi mirë në shpirt. Edhe ne gjithë e dim cilat janë ato. Ashtë momenti kur ti je vetë vetja të dalin të në ngjyrat e shpirtit në pa. Momentin që fillon edhe je autorobot, mune me përdor fjallën që je duke dasht me ba një karakter ose një personaj i cili ti nuk je, sa do aktori mirë ti esh, në një show si që është Big Brother. Do shfaqesh. Do shfaqet. Pa tjetër. Pse më ullull këtë edhe me ba? Pse më ullull? Belina, nëse do të bëjë një ftesë nga i format, nga Big Brother, do të konsideroje? Nuk them se nuk do të pëlqejshav me të shikoj vetën time se që mund t'ja, por ta garantoj që në qovë se do isha aty mrenë, edhe dhe më thonë në ushta dhe unë, jo si Elvisi, nuk do e managjosha është shumë mirë, se unë jam pak veriore, pak një brike, dhe unë e pëlqejt vërtetën, kështu që e vërteta për mu momentin që shof një person në ushta duke do reagoje, duke u vra me zori, ose duke u bahile me si është ajo fjala, me vedije, kur njeri u bën një gabim me vedije, unë prej kam shumë. Sepse mendoj se ti ke mundësinë me ti do të t'ia thuash e bëre me dashje. Jo, nuk është se duta, domethënë nuk është se do të nuk pëlqejnë shumë konfrontimet, po më vjen domethënë do t'ia vjen në pas. Po do ja vi sa don pa, po jo do të shmangsha, jam edhe si tip civisi që kena i shprehën shkodër që themi leje, a thuhet budallaj, leje budallaj në shkollë punë vetë, kështu që më nona mos me i dhon njerëzve mend, sot as kërkush nuk don mendën askujt, edhe kur vjen me të pyet edhe ti je përgjigjen që s'don me ngju, lënë thotë se nuk më pas ke kuptu. Po, lërë fare. Ti e kifoj. Po që, ja, kjo është ashtë ajo që neve në mundon. Ndaj një ftesë, ndaj një bisede, pse ndaj një hyrje në Big Brother. Yeah, look, never say never, por thjesht do ta konsiderojmë. Nuk e kam, domethënë nuk vështirësinë më të madhe kam me myll diku. Nuk do e përbalosha shumë njërë izolimin edhe aq ma te për kur i shef dhe në gjyrat si i bojnë aty mërën i bojnë apo sta fakt që ty me ta caru njëra se si ta bojnë gjumin kur ta vejnë muzi e pra janë gjitha testet e është amam test psikologjik nuk e di se si do delja me faqet bardh besaj rëndësi ka që në fund të pak të ndo delje vetë vetja ashtu si që ti do që ti është nuk do isha kur i person falcë kërko më drego pak për pra pas kenat e videove që ju realizoni të dy bashk. Se video ti më vete, ai video më vete, pas të video të kopshtaria, po disa video fani që ju keni bërë, janë fantastike. Eshtë ideja jote, apo? Ja, e kështë të marim në isë përshën e nga trej se vogël që bëjmë, për shumë, jo si, jo po, sa u bone gati a latë, kështë dalin kësë situatat, gruja me burin, po menaj se ajo që kina jemi mundu me bashkë, me tregu që ne jemi nuk kena asë diferencë për asë i qifti tjetër, thjeshtë pëse base Elvi, më thonë është mund që e nga qift publik apo jo se ti se sa se qa të bënd ty me ka një që të mërë shërpit po a ideja është se jena komplet status, jemi komplet si qdo qift tjetër edhe ne kemi ato nga tresat zonkat e vogla, po që nër vite bëhen më të vogla dhe se ti një fesht ashmo me partnerin e si a ingranajë që ti duhet fillasht ju lidhë, jo t'ju shkut Belin, të kanë thëndë një herë shumë që ti dukesh një figur serioze, e një zonjushe je, dhe veshje tua shumë të kuruara. Shikon profilin e visit, pas ta e visi ështu me shpata që... Mendoj një humor, dhe mund të ajshuajnë pak më një rion që bën gjithkohës humor, jo se nuk është serios, pra, por që bën të loj krasin një visit të ty. Për këtë kam rënë dashurim e visin, se nuk është petë maj personi që... Mirë, po, njështë dhe nuk ja thua do të edhe se kur shikojnë fizikish. Adhe më e bukra ishte që kur e takojnë njërzit, a që nuk e njofin visin nga ofra, thonë, e, kemi menu se kjo është i fje ma...
kështu si karagjoz në shprej, jo, Elvisia është shumë njëri serioze dhe them se edhe unë jam bo me zore serioze të ke qenë edhe shkodrane pak që do nga me qesh për qëto gjo, po je, jena shumë tipa të dy njësoj të kjo pjesa. Qeshim kur qeshim, jena serioz kur duhet, dhe me thonë, kena vendin e dur me nxjerë karakteret tonat binjakut në gjitha ambient që jemi. Kur do nga me bo party, bëjmë party, kur dojmë me punu, punojmë, kur do nga me qeshë, qeshim, kur nga duhet në erë me qarë. Mardhënja përfejtë. E qëtë balansat e do. I kemi pa... Në peshore. O, zotë në rrujë. Zotë në rrujë. Zotë në rrujë. Dhe qofshë gjithmonë të lumë të rrbash. Edhe ju, edhe falem të. Falem të shumë shumë. Shumë për ftesën. Nuk isha që në sirë panel që janë të koca, ka që të bukra. O, falem të shumë. Unë jashtë gjithmonë knatësit, Vikto. Falem të shumë. Ishte shumë qeftë të gjojë. Edhe ju rojë një sezon plajë të marë. Edhe falem të shumë. Edhe shumë shumë shumë. Edhe lumë të rria qofë gjithmonë me ju. Falem të shumë. Falem të shumë. Falem të që nga të regon pak të lidhje me nishanë dhe kujdesin që duhet të regojmë gjatë periudës së verës që ndronë me na.